Në vitet 90, në kohën e mungesës totale të jetës mediale, të televizionit dhe radio në Kosovë, artistët dhe këngëtarët ka aktivitetin e tyre të mundshëm mund ta shpalosin apo deklamonin për masën e gjerë vetëm përmes produksioneve. Njëra ndër produksionet më kualitative, më profesionale të Kosovës ishte dhe Ziko Kompani. Dhe e kujtoj atë kohë të njohjes me ata si një periudhë të bukur, të bujshme, të kohës tonë, të kreativitetit tonë të mundshëm në botën e muzikës, me shumë nostalgji dhe me shumë dashuri dhe me shumë respekt për ata. Duhet të thëmë dhe diqa, Ziko ose kolega, si që nga thotë kë, për herë ishte një bashkëpunëtor shumë i mirë, absolutisht, një bashkëpunëtor profesionist, me një qasje profesionale, të përkushtuar për punën që e bënte, dhe unë mbaj vetëm mendimin më të mirë në bashkëpunimet e mia me Ziko Kompani, e me Zikon konkretisht. Gjatë realizimit përfundimtar, sigurisht të projekteve, artistet edhe ishin të interesuar se kush ku do tjetë në renditjen përfundimtare. Unë personalisht nuk e kam pas atë halë, por mbaj mend se Ziko thoshte, rëndësi ka t'jesh i mirë, nuk ka rëndësi ku je i renditur. Edhe kjo vlen, vlen vërtet, rëndësi ka t'jesh i mirë, edhe kualitativ, përkohën edhe profitabilisht, se s'ka rëndësi ku je i renditur. Sigurisht që mbaj mend vitet e 90-ta ku Ziko Kompani si produksion shumë profesional u paraqitën në botën e artit të muzikës. Sigurisht që mbaj mend edhe disa detaje, por që gjëja më kryesore që ka lënë brisa më shumë këtë punë edhe profesionale që e ka bërë si produksion në ato vite. Jo vetëm për mua, por për të gjithë artistët. Që nga ajo periudhë kohore, unë e ditoj vetëm si një njeri profesionist dhe aktë tash i madh i muzikës të popullit shqiptar. Vitet ikin. Është bukur kur festohen për vjetorë dhe tregon realitet, qartësinë dhe saktësinë e njerëzve për atë se me çfarë mirën, sa janë të përkushtuar, besnik dhe profesional në punën e tyre. 25 vjet Ziko Kompani, edhe 250 vjet të tjera i uroj unë nga zemra. Uroj edhe shumë, shumë vite të tjera të bukura, të suksesshme në botën e artit Ziko Kompani. Faleminderit shumë.